Mirë, të pyesim po atëherë. Doktor, doktor, të pam, po të shija pak me vëmendje, ndërkohë që edhe Murati po bënte komentet e tij, thash, do reagoj doktori apo jo? Do bëj ndonjë mimik për ndonjë koment apo jo? Të pashi ishe... Po qëndroje... I qetë. I qetë. Ti vetë si e komenton. Se që respektoj mendimin e çdo njeri. Absolutisht. Qiko, po. Përgjigja pyetjes, po. Trahtia e komplikon martesën o e shkatron martesën? Apo e shpeton? E komplikon martesën. E komplikon. Një trahtia e komplikon martesën. Mm-hmm. Asaj në rasin konkret, dërsa të shë që këtu nuk kemi të bëjmë një, vetë me një trahti, po kemi të bëjmë atë që shpegoj shumë mirë kolegu më prashëm që është me një nimfomani, tu ka probleme psikologjike, në më tënë që të kesh katër, të kesh martën e me katër shok të punës, është një problem psikologjik që edhe Freudi e ka shpeguar, por është një problem psikologjik, nuk mund të atem që është një smundje, por është një problem psikologjik. Me gjitha të mendimi im është që një trahti e komplikon martënën. Por, kur flasim për një martënët hapur, dhe këtu isha në mendin që desha të kondëshojnë që martënët hapur në bot ka qifte që mbajnë martënë të hapura, është e planuar nga pikpamja shoqërore, martënë të hapur, dhe kanë martënë edhe buri dhe grua, kanë martënë me, me partnerë të tjerë. Po. Dhe martënë të hapur nuk kufizon numrin, është një koncept, nuk është një numër i martënë edhe. Dhe këte jetojnë për ditë, dhe shofin për ditë, dhe dhe më thënë zhvillimi i asaj që quhet moralitetit, sepse këtu për të diskutuar... Pra mund të pak, doktor. Pra mund të jenë të martuar me njëri tjetrin, dhe ndërkohë të kenë marrëdhënie seksuale me persona të tjerë. Ti bëj çfarë dush, unë bëj çfarë dun, dark hajde në shtëpi. Në dark, ë? Mund ta thësi. Jo vetëm kaq. Jo vetëm kaq. Po, po, po. Kanë si thot Murati, domethën, jo vetëm kaq. Po kanë ata që bëjnë marrëdhënie në çift, domethën ndrojnë ato partnerët. Pareha domethën ndrojnë partnerët. Me çiftet e tjera. Në mënyrë të e bëjnë, domethën e kanë si metodik pune, domethën ndrojnë partnerët, shkojnë dy çifte shokësh ose dy çifte panjohur dhe ndrojnë partner, domethën marrëdhënia, koncepti i marrëdhënies hapur nuk varet nga numri po. I marrëdhënieve që ke, po nga koncepti i jetës që ke dhe koncepti i marrëdhënies hapur është një koncept që në qoftë se flasim nga pikpamja shkencore ka filluar të rritet. Pra ja lejon në një farë mënyrë ky përkufizim që ata flasin për njëri tjetrin, martesë e hapur që të ndodhë kjo situatë.